Policia si gjithë një gënjen, si që tha për Klodi Arashën, e ke parasysh, si që tha që u gjitha i revole diku atje. Tu prisi tani kur të na thonë se një pelg atje ishte një revole, edhe të qojnë një akë, sigurisht. E ka ndjekur pse s'paraqiti dokumentin, në një distancë të gjatë shumë, e kanë kap, e kanë fut makinë, janë sjell kafshërisht, shtazrisht me te, dhe burimi thotë se në komisariat e kanë sjell pa ndjeja ose të vdekur. Nuk kanë marrë autoambulancë për ta çuar në komisariat, nuk kanë thirrë autoambulancë, nuk e kanë dërguar drejt në spital viktimin e tyre në makinë, por me një makinë policie e kanë dërguar gjoja në spital de facto në morgë. Gjithë çka nuk u ndalua, po u ndalua me pas, po të lexoni komunikatat, gjithë çka të regon se është dora kriminale e vrasve më uniform që i morën shpirtin një 32 vjeçari pas mesnatë në Tiranë. Kjo është e tërë historia. Kishin njëmi mënyra të tjera përveç marrjes shpirtit për të sjellë ndaj atij njeriu.